Tani që kam mbaruar. Gjithmonë ato që s'duken ato të surprizojnë. Se ajo ka ashta tha. Tani që ka përfunduar, u xhrua dhe post Big Brother dhe do jepet në tre puntata. Pra kam mbaruar, jemi në rregull me këtë pjesën, më bën të drejtoj këtë pyetje tani. Meqenëse kam mbaruar, ti ke pasur një banor disi më të preferuar, sikur të pëlqente pak më shumë, më thën krijonte më shumë atmosferë për ty. E shikoje pak me sy kështu, më thën kur e enkuadronte kamera ti buzëqeshje. Po, El Hajt Sufi ka qenë. Po mirë, pas ka ikur herët. A, ka ikur herët. Po pas El Hajtit të duhet gjera i tjetër. Gjera me El Hajtin dhe su afekcionova asë një tjetër. Nuk e tradhova. Asë një së tradhova. Mirë për të rëgoj që ka transparencë dhe fakti që dikush mund të pëlqej dikë në si konkurent jo, të ty po, nuk e shumë, favori zona spak. Shumë e habiqme, sepse njerëzit mendoj që ne mund të afekcionojme asë personave tjelë, por... O, isli, e di se kur ti je para 100 kamerave aty dhe ti flet me 150 veta në kufje dhe ti nuk të bie me media fare që është numra. Po, por El Hajti nga që ishte javën e parë, s'kishim këtë lloj emocioni. Ma kap 200. Po, ma kap 300, jo ma kap 300, ma kap 125. Dhe shkon ta prekësh te Isli atje butonin se sa rrin dot. Ai shumë ke mundësi të El Hajti është nga Shkodra. Po nga Shkodra. Okej. Dëgjoj, po pëlqen poezia e tij ose është nga Shkodra? Ës më re.